Enciklopedia që ecte me këmbë, një film dokumentar kushtuar princit të letrave Shqipe, Faik Konicës, diplomatit të parë shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky film biografik nxjerr në pah momentet më të rëndësishme dhe të veçanta të kësaj figure të shquar të historisë kombëtare, që për fat të keq është njohur fare pak nga populli shqiptar. Regjizori e ka thënë fare thjesht jetën e tij komplekse. Filmi për Faik Konicën bën pjesë në vazhdimin e disa filmave me temë historike të cilat janë preferenca ime, ka risi të këndshme do t'i quaja që nuk janë parë nga spektatori deri më sot, siç është zëri i Konicës në kur demaskon pushtimin fashist apo zëri i Norit kur vlerëson Konicën që thotë është historia e Shqipërisë në këto 12 vitet e fundit, apo dhe risi të tjera domethënë që japin filmit një vlerë emocionale, një vlerë të këndshme të pranueshme. Në 55 minuta kemi një shtrirje gjeografike nga Greqia e deri në Amerikë. Për realizimin e filmit, regjizori Gjonaj ka shfrytzuar arkivat shqiptar, ato të Washingtonit, të shoqërisë Vatra e madje fotot e një plaku 105 vjeçar bashkohës të Konicës. Ky film dokumentar është një bashkëpunim midis skenaristit Nasho Jurgaqi, regjizorit Kujtim Gjonaj e drejtorit të fotografisë Niko Treni.